3.000 italian kanë rrëfyer historinë e tyre dramatike. Ajo që do të dëgjoni, janë intervistat e disa prej mjekve që po luftojnë kundër COVID-19. Ata përshkruajnë qartë se sa dramatike është situata në zonat që janë prekur më rënd. Për kushtet e vështira të punës në të cilat gjendet stafi mjekësor, është folur edhe më parë në programet italiane të cilat kanë xhiruar në ambientet e brendshme të spitalit të Kremonës. Pikërisht ashtu si këto intervista të botuara dhe në disa prej gazetave kryesore italiane, ato pamje japin një ide të qartë të gjendjes rënduar të epidemisë përsa i përket stresit ushtruar mbi stafin spitalor në zonat më të prekura. Historia e parë është si tërmeti, nuk duket sikur ka fund. Roberto Cosentini nga Milano, 60 vjeç. Prej afro 2 javësh gjendet së bashku me 26 mjek dhe infermier të ekipit të tij dhe nuk i ka larguar asnjë moment spitalit. Papa Giovanni 23 në Bergamo. Tani vin në spital rreth 60-80 persona të infektuar në ditë, gjithmonë më shumë, por veçanërisht të gjithë njëkohësisht të gjithë të sëmurë rënd. E të gjitha moshave të cilët përpara se të sëmureshin ishin shëndoshe mirë. Nëse kjo valë re nuk fillon të bjerë, sistemi shëndetësor do të shkojë drejt kolapsit, e shkallëzuar nga ajo që mund të krahasojë me një katastrofë natyrore. Gjatë një pneumonie të zakonshme, pacientëve u bie temperatura për 3-4 ditë, ndërsa tek ata që janë të infektuar me koronavirus ndodh mesatarisht pas 8 apo 10 ditësh. Historia e dytë. Në spital jemi si në gjendje lufte. Christian Salaroli, anestezist në sallën e reanimacionit, ka dhënë një intervist për Korrierën që bëri bujë në gjithë Italinë. Vendimi merret në varësi të moshës dhe gjendjes shëndetësore, si në të gjithë situatat e luftës. Nuk e them unë, por udhëzuesit që kemi studiuar. Kjo dyndja nga COVID-19 vjen për shkak të një forme pneumonie tepër agresive që ndikon shumë tek niveli oksigjenit në gjak. Pacientët që sëmuren më rënd kanë insuficiencë oksigjeni në organizëm. Momenti që duhet të zgjedhësh vjen më njëherë pas kësaj. Jemi të detyruar ta bëjmë. Fatkeqësisht, për shkak të mungesës së burimeve spitalore shtretërve në pavionin e terapisë intensive dhe të sëmurve që ndodhen në gjendje kritike, nuk mund të intubohen të gjithë. Në atë pikë është e nevojshme që të ventilohen në mënyrë mekanike. Ata që përzgjidhen ju vihet me njerë tubit, vijen përmbys, sepse kjo manovër mund të favorizoj ajrosjen e pjesës poshme të mushkrive. Vlerësohen më shumë vëmendje pacientët me patologji kardio-respiratore dhe personat me problemet të rënda në zemër, sepse ata nuk përbalojnë dot nivelin e ullët të oksigenit në gjak dhe kam pak shanse për të mbjetuar gjatë fazës kritike. Nëse një person, midis moshës 80 dhe 95 vjeç, ka insuficiencë të madhe respiratore, ka shumë gjasa të mos ndërhyjnë pasi ka një vdekshmëri 100%. Kam mbaruar tashmë. Kjo është një fazë të mëshme, por fatkeqësisht e vërtet. Nuk jemi në gjendje të tentojmë me ata që quhen si ndryshe, quhen mbrekulli mjekësore. Ky është realiteti. Historia e tretë. Krematoriumi që punon 24 orë në 24 në Bergamo. Në Bergamo, provinca e goditur më rënd e Italisë me 1815 raste dhe 142 viktima. Corriere della Sera shkruan se kisha agonizanti brenda një vareze është kthyer në një dhomë të madhe mortore. Deri tejtën e shkuar, krematoriumi i vetmi në këtë provincë punonte ende sipas ritmit të zakonshëm. Por këtë ditë komuna i ka dhënë urdhër kompanisë që menaxhon që shërbimi të funksionojë 24 orë. Por as kështu nuk janë në të njëjtin hap me shpejtësinë e vdekshmërisë së virusit. Në Bergamo u shënua viktima e 156, viktima në harkun kohor të 5 ditëve. Pacientët që vdesin të vetëm pas thirrjes së fundit me video me të afërmit e tyre. Pacientët e COVID-19 hyjnë të vetëm në spital. Asnjë afërm nuk mund t'i qëndrojë pranë edhe kur janë duke u larguar nga kjo jetë e nuhasin. Janë të kthjellët. Është sikur të jenë duke u mbytur në det, por me gjithë kohën e nevojshme për ta kuptuar që kjo po ndodh. E fundit ishte sonte, ishte një gjyshe që kërkonte të shihte nipin. Nxora telefonin dhe i lidha përmes një thirrje me video. U përshëndetën. Pak më vonë ajo u nda nga jeta. Tani kam një listë gjatë thirrjesh të këtilla. Unë e quaj lista e lamtumirës. Shpresoj të na pajisin me disa iPad të vegjël, do të mjaftonte 3 ose 4 që të mos i lëm të vdesin vetëm. Mjeku i reanimacionit Stefano Mutini thotë: "Kam përshtypjen se
Kam përfunduar në një tsunami që sado që ta luftosh, nuk do të arrish dot ta ndalosh kur. Problemi kryesor është gjetja vendeve të reja. Pavioni im i reaminacionit ishte 8 shtretër. Më pas ja dola të shtoj edhe 7 dhe më pas edhe 8 të tjerë dhe në fund 16. Duke arritur 31 shtretër gjithsej, të dielën në mëngjes isha aq i lumtur që kisha gjetur 6 vende të reja. Por erdi mesdita dhe pash që ishin zënë të gjithë, për një çast u ndjeva sikur kisha humbur, se isha i paaftë.